kur pastrohemi komplet në banjo, a ka nevojë marr abdes. Varësisht nga arsyeja pastrimit. Nëse për shembull njeriu është i për shembull është i djersitur ose nga vapa, do me hi me botosh, ose është lari javore zakonshme, një du mu pastru, atër në këtë rast, me që motivi nuk është fetar, por është personal individual, atër du të me marë abdes, nuk vlen kjo apëton. Mirë, por në qofë se lari janë banjo, ka më të fetar, si kurse për shambull, gusli, qoftë për shambull përshka këtë ejakulimit në ndër, apo përshka këtë mardonjë intime mes dy bashartve, ata obliguen me ula. Nga se në këtë rast, larja është në motiv fetar. E për nëse ka motiv fetar, atër lejohet që mos marr abdes. Për fat arsye, nga se gusli është larje fetare. Andaj e zëvëson abdesin. Mi për në qofë se nuk bëhet fjallë për larje fetare, bëhet fjallë për larje të zakonshme të rëndom që gjdo kush lahot, atër në këtë rast pas larje duhet me marr abdes nëse dënë me u falë.